Nga sa kina shumë fiti im. Hajde, hajde, respekte, që shta mbyth, respekte kë. Qif respekti, no. Shpirti jam, a shkojmë në motor, a shkojmë mërtikar. E, a ke kariku këtë? Kam kariku karin. Ah, Kam kariku karin pjell. Aj, me burr. Si dhe i thishë, ta ka në i thishë, ta karikojmë i qikë. Ta shi të ikë t'i blej princesë shtimi pa atlete, maksimumi 30.000 lekë. Ka atlete të Na ka po zoti risk, a? Po 5.000 vari karin. Ma shkulle lesh të kokës. Hmm? Dhe se të rritë, mravu. Dhe ma që atë pse na rrytë bëthën. Ik marrë ti kar, mos ma që të lefë se të qi motrën, të vras motrën. Ndaj ti joti tje. Të lefë jem, po normal më shoku, se tu është fama. Harap të motrën të më shtoj por, ta kisha fut në gërë. Jo! Mos po bravo. Të o zemër, pordha jote është si me qenë pordha ime. Pordha ime është si me qenë pordha jote. Flokun, më shkulle flokun. A? Ha, ma shkojmë, bro. Floku, më ka shkull floku. Mama, di vojlata, mama, për favor. Shumë shpejt do vjen një Leonardo në jetën tonë. A do vjen Leonardo, t'ja vjem emri Leonardo, se mos ja vjem Denaro, apo t'ja vjem Denaro dyshi. Bo! Si thu? Bo! Në të dy. Si t'ja vjem emrin o tet, si thu ti? Ha, T'ja vjem Denaro apo Leonardo? Ronaldo. E po kër... E po Messi, i shive motrën. Dhe ja sa drejt. Jo po Mohamed Salah. Aha, gron thot kjo, a qifsha motrën, a qifsha familjen, pa. Drejt. Të atje ku qem dje? Që çerkez? Në Çerkez. Jemi sa aty të shkojmë na, sa aty ku i morëm. Sot njërë, ku dëgjon. A unë kësha goja. Ku gjete këtë lopë? Nanë e motër nuk ka lopë, prapë ka barkun Petër. rob. Format e nanë e motër kanë, si ka Luana Vjollca, si i ka kjo. Unë jam 56 kg, hon shkokën tate. Sa më ka mallku mram nanë e motër vdeksh, taraf kanceri më bëth, më ka rreth më ka. Më ka dishin në rum mram të mallku. A t'ja vem emrin fadromist. Jo po sllavatori. Sllavatori 1 2 3. A shkojmë? Më ka mallku mram se u mërzita plako, a kam çu ke shtëpia. E fal jush, na ka po zoti risk. Shpirti jem. Si na erdhën gjithë ato të mira në këtë jetë zemër. Vetëm një shtëpi na mungon tani se s'kena, shtëpi tonën. Dhe ju në azil. Dhe ai si jam motrën. Edhe famoze dhe në azil. Respekte Po për tash gjithë si jep pozitivën. zoti gjitha o famën. Ja tash të shkojt zemër si më di blej rroba. Si jep zoti gjitha, dje pas e Jep janë goj, po unë nuk e kam me femin me tallkarin, verikarist. Thot për mamin e vet. Ja sot ja ve unë. Për mamin ta haj se i gjejmë kandidat. Ah, shuk njaqa më rëpte mos, pas më qenë të vujt për femën. Sa i sharrum pas më qenë o të. Jam kanë rrezik me ja fut burrit, mos kisha kap në femën, shumë shpejt. Thash përfundimisht do kapsha pjell, po mos kapsha një onë shpejt e shpejt. Respekt e gjithë ju Zoti. Bjera marrë. Kanë frikë shoku femët marrë me muzën në moti i shkardhej fuqishëm. I le me dhimbje stomaku. Anglezën e qova me dhimbje barku, dhimbje stomaku. Tash të shkoj shpiritim t'i blej me life hap t'i blej këpuc. 5000 lek. Javës tjetër thot do ndrosh dhe këtë. Ah, jo, më shoku. Po jam më burrë s'bëj atë gjë unë, nuk kupton se s'kam nevojë më ndru se e kam. Mos më pas, ta shkoj me tjetrën. Që Mos të bëhe? Hiq të hym live si thonë. Ha, po e, atë shkojnë një qika ja të poshtë, Allah. e. I madh plak respekte. Po mi po thuj ti se... E mbara qika ta thysin ato arë me ble rroba. Sa shpifur thot, sa i shpifur, ç'a thot çai? Hale ma akarin. Po të shkojnë ajo të shio, po që të bëjnë? Si pas jenë neshme, po jo mos sa gotë Sa të serioze. shko? rrot. Më të mash mundin di. Po s- Sa me po gjë. s'jam ti pa me mua, Allah. Dhe është vetëm leja, jo unë. Po pra se unë nuk jam hiç në shtëpi. Jam kësha bozë zot. Shpirti jem, marto bro, po normal më Po, shumë. S'jam hiç në Po normal se do rri, unë do rri si rrotkari gjithë jetën, 30 vjeç. Filloj të bëj fëmijë o shoku. Shumë shpejt a kupton të ngjoni lajme të bukura. E do jena të ftuar në për emisione, në për gjana, çifti më i përfolëm. Edhe s'do i bëj asnjë gjë, rob. Të rri e kështu natyrale, si hy vetja më qef e mik, më, po. Ma mirë kështu se kuma. Kjo kuku, kjo 19 vjeqe, Ty 30 vjeç. S'ka lidhje jo, i pëlqej, e kupton, varet njeriu për shembull ka femra se të pëlqejnë karin. Ka ka femra se të pëlqejnë nga pamja, nga fiziku. Qisha motrën në rëpqim. Baba jem e ka marrë nënën teme 13 vjeç, e ka qenë 50 vjeç. 30 vjeç, tash 50 vjeç. Sa budalla. Ka ta rroba. Bo, mos e di. Rri pa mirë të shi. Po mirë jam të netër, pse jam Do shtet. vesh men! Okej, po më fal, ke drejt. Ej, bo. Oj, sullat, oj, kur! Bravo. Rri me kalamaj, moj, o, vdeksh! Mos kopjo fjalët e mia. Njerëz ky ca fjalë nuk i ka të vetat, po janë fjalët e mia, edhe i kopjo ky. Ky Ka kopjo kena fjalët ma e mirë mia. mirë. o, po, Sa të mirë, shumë faleminderit. po. Edhe që kjo kjo as edhe që lule më ka pas fiksim rëp. Ka kena ma mirë mirë. o. Pa puna as s'u arritë në motër gjë. Si vëllezër A gocë se mirë kjo kjo, arrina i ashrit Itali në në motër. Gjithë e pela për Hapu qenë. çik, hapu. Hapu po. Ku të hapën? Më rri aty. rri. Se? Që ke erë? Hiç. Që ke më i bëlla, si isha mirë këtu të mështet. A shkojmë rëp të motrat? Na e ka po zoti rris në në motër. A shkojmë apo s'shkojmë? Mama, io di voi cioccolata, mamma, per favore. A përzi sot, pse baj bita qunin më tallë. Aj, kur! Aj, pill motrë, po ti do dhim se quni nuk rrishe në Dubai, o qifsha motrën. O qifsha familje, pse rrije në Dubai më i pill motrë? Si vëllezër dukeni. Ah, ja si vlla e motër, i shive, po krejt karit. A do bësh robi mirë? Qafsha karit. A do bësh robi mirë? Ha? Do bësh robi mirë. Pa bë të bëm, si thosh ti. Do bësh se e di ti besoj. Po më bë shoku se mërzitet kjo dhe ijen të lën. Po. Po se bërë robi mirë do e lej. Ej! Po me rëfshi. Po la. Po, për zonë. Oj. Ua, ej, bo, për zotin. Vetëm ai shikoi e ka kap duket filmin. E, kam thënë, për zotin. O nënë më. Gjit kap me koka jashtë. E zoti madh qa dreqi jam unë rëp të motra. Rëp shpjet. Ja, ja, nuk e ka, po shiko, tjetër gjë. Dorë një tjetër, tjetër vend. Respekt ju rrit zoti, faleminderit shumë për për mirëseardhjen. Ja kjo goca, kjo ka qenë që ka pasur mua. Kjo është kjo e Kosovës. Edhe? Ja, ja, po thom. Ta ka po zoti rrës të motër. Mirë, mirë, hapu dila në veri. Hapu. O, Për rëp- zotin, rri. Mama, di bajlata mama. Se shkoni bashkë. Me to men që ka ky. Oh, nuk shkojmë. Do shkojmë me Migueli më shumë. Që ti këto men. Mikeli ditë kap me koka jashtë. Me po mja fut vdes. Janë kështleshin grusime ti. Rëp marova në në modër. Oh, për zotin! Ej, për zotin. Mirë. Hapu dhe rrja me vetë. Mirë, mirë, falë. Do rrish me për zotin pse zi? Që tha që ka jam gjeloze, jam gjeloze, pa i ke kjara që punën kam me ty jo. Kush është Kiara? Pa ka qenë një ishi im. Ka qenë një ishi, ishi. Okej, ik di. Po kam qenë në Francë me rëp shtëpie. Do vi unë, thot. Sofia, se kishim se kishim Sofia. Kiara. Kjo, kjo është Pem pa kokra. O fare, thot, o më i- më i mirë, respekt e të rrit zoti familjen. Shkoni bësh. Shkojmë në në motë, ka dhënë në televizor, kanë filluar të fol lajmet. Qa që kjo? Ka marrë foton asaj, motrës çikitës. Ah, që na ka nëru zoti me që të femin, rëp. Po të ma majtë mirë, rëp të shtëpisë, dhe gjëna. Po. Si e kam? S'ma po veshi, se të rregulloj punë. Fshe ndërprapë, me dalë kështu. Ej! Oh! Rri! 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 Dhunoj live! Do të dhunoj live! Oh, no, no, no. Oh. Na bëj përshëndet, përshëndet, o vlla. Është bo si Bler Qamili shkreti. Mos e mërzit gocën, ja. A, ai na çfarë ke ishte nishi? Jo, të mërziti po deshë se. Do i blej princesës time. Ngjoja thotë që kjo vajzën, mblidhu thotë, çfarë thotë kush është kjo? Po nuk gjo, moj, do gjoj këse. Ah, O do bite, do të përmendet, do marrë li... Do mirë në live për zotin. Pa shku të gjithë do blej atleta. Però, e, ale se ke fashioni. Dua fashion. Dua le, dua atlete. E na u dat. Po. Po. Na vajza mia më por, po jam kar. Bëni budallëk me gjë. Shive, se prano ky. Ja, pranoj se jam kar, jam budall. Je, je shumë. Je më robi më më do. Me atë telefonin, jam se e ka në karikim. si nezët mo. E di edhe ishta shurrën Ii, na rrëzove të tutat. E, po, Pak edhe i fshin aty dhe ata qyrat e pëllushit. No, po zjerrin shumë apo janë shqyrë të Fshin fuqishme. e pëllushit se nuk dallohet. Jo të pellushit, i fshite të çorapet. Se, Mama. E mu firë, do më gjoshi të re mu firë. e vetmi imit im që më. Sa Në në la me disë tjetër, gërbaz. sa pas. Ja futa përshtim njëjë që aty gari, që gari për ta. Ua, el. Të Është vajzë plasës, mirë a. kjo isha. Po jam e mirë po. Ai që shonja shif shamotin i vdek familja. Ku ti thu që jam e mirë pra. A jam gocë e mirë fire. Për zotin e vajzë e mirë, me rëp shtëpie. A jam robi më mirë që Është shpirt njeriu me rëp shtëpie. Dynja. A jam robi mirë që ke pas. Rëp të mos në më anga më anga nuk ha, na kupton nuk të harxhon, nuk ka pretendime asnjë gjë. Mbare mirë, shumë faleminderit. Erdhi policia. Ku e ka më i karmë burr? Dhe boshe. U dopi. Janë që trafik. Ka shumë gocë pozitive, rëp. Pozitive, po tash jo zemra që të bëjmë. Ja për t'i shku drejt për drejti me live hap dhe i blej Ju grus. bëjmë juve pozitiv se jeta nuk e kena pozitiv. Dhe i blej grus. Boll! Dhe i blej rrë, ashtu puc. Ke bën. Rri mirë, rri mirë se për zotin. Për zotin rri mirë. Mashallah faleminderit. Mos e lë do e marr. Ba, e si përse. Në qafë. Ky be, e se rregulloj unë të po ja. Presim edhe një qise. Sa të ndizë telefoni. Ah, Shpërndani live-in e. Mos e ngë xhami shumë se... Ah. A? Jo, mos e Ku do vi sot, ku do ni më ardh? Deshe me shku më thethë, por po vari karin, duan shoqërum. A shejtan, a shejtan. Qa lloj sporti kjo? Mu të më hash mutin bë, se jam 19 vjeç, më hash mutin për skort më të mi. Qa, ja i rruni lesh saj se s'ka punu kështu budalliq është kjo. Ja kena largo të ta. Unë 19 vjeçe. A jena drejt si tu ma? Shi mos ke mamin tate motrën, e tezën edhe hallën. Dhe vishën kuksët. Rri, rri, Ah, rëpë, po. rri se do do po ja atentat live. Hajde në Kosovë, thot. Në Shkodër, po, ta sot marrë atje në thethë, rëp. Po s'u Shkodra bam, është- nuk u bam, nuk u bam. Thethi është Shkodër. Po po, mirë se kaloshim Shkodër, ne kishim theth. Përshëndesim goca serioze, rëp. Hey! Fal. Tregoj unë përshëndetje gocave tu. Ti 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 Tiranë se do Ti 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 Tiranë se do muhabet i varikari në të motrat. Bravo. I ka lale si të do famë varikari me tre vetëm live frame. Ah, jo, s'ka, futu bëj. Kjo është më e famshmja, është sot për sot. Futu, futu shira deri po. Ja ma Po të mos ju aj kari se, se gjobin e jepon, mos ju aj Do më kari. gjesh një tren. Po do të gjuj më shpirt, e di vetë, i qas gjujën. Më gjuj një tren, më të rëzë Jemi këtu mu ke butishe çuna, ke ishte njëshi. Një A s'ke nevojë me kanu gra tjetër të da? Jo, të më kaluar nga Më kaluar. Rëp të motën s'mu zbres në tokë, sa lisi janë të truar. Kam thënë në motën se do na shohin njerëz, nuk do se kanë allti me veti, do thonë. Po, për zëvo. Mos më që Ke lagja ime thot njoni, aty na ke. Ke 21-shi. Hej! Rri mirë. Hajde na sep, s'kam helikopter rë plak personal. A me goce. A po, a? Po, po, shkuli flok gjitha shitset të dyqaneve, do këtë Po, rë. A në motër. A qaj që gjam, qaj, qaj se na shohin, rë. Se janë njerëz famshëm. A ka vend, një vend s'ka, rë, pse? Të gjitha se ke roba, nëse të shohin të, oh! Të gjitha se do këtë parë roba. Për zot, rri mirë. Se do të parë rob jashtë. Për zotë, thot, këtë dorë, thot, e, ka me qik këtë dorën, rë, ka me qik këtë dorën, në çuna. Ku ka një ka disa, më ndroja më disa. Jam legjendë. rë. O, ku je qëro si karit? Romës. Shivja, ka një disa në disa. Ka Qa një po jem? disa tjetër më ka. Mashallah, pasha, la Ka një me. disa ne. S'kam nënë më, Vetëm me qiftëli. Kush ta ka fut me shëndes? Po jo, më po e mora gja për më të mirë, unë. Shive hiqe këtë thot njëri se nuk shivet me sy kjo valla, po jam më plak sa është gocë e mirë. Ah, më të sharës, e bla. Dylbersh. Prit dali dje dhe që të ka kapësh dylberin prapë kthehesh në origjinë tamam. Shikja Kiara, sa e mirë je, sa i mirë je, thot o gjem. Është femër kjo. Ka bje çuna është pardallon jo. Arrin Itali, kjo do marrë për Shqipëri tani. Pa. Për zotin një nish thot njëri. Ka qita ata prapa e? Nuk ka dimë do të thotë. Hiqe krejt. S'ka mo thot njëri 10.000 veta, o pallkari. Janë këtë njësë në qarkullim 5.000 e ca veç parë, sa ishin, 6.000 se qenë. Qa do moti o shoku? Se i shive motrën. Ka që dhe me thonë shyqyr zotit. Ua.